Lëvizja banorëve të pesë fshatrave të njësisë administrative fëshkuqe në Korbin nuk do jetë me problem. Me financimin e këshillit të qarkut Lesh, ka nisur puna për ndërtimin e urës në këtë zonë, e cila ishte shembur thuajse plotësisht duke rrezikuar jetën e banorëve. Kjo ndërhyrje është pritur mjaft mirë nga banorët e fshatrave të fushkuqes, të cilët thonë se kjo urë ishte mjaft e domosdoshme për ta, pasi aty kishte humbur jetën dhe një i ri. Vështirë për kalime, për vërrime, për festa, për dasma, për gëzime, është janë problem. Më e të dhe një nënta, ka një djalë i ri, të urë e lidhë gjithë komunë e fushkuqes, që është prejtë 10.000 banorës. Jo ka rreth 30 vjetë që është problem. Se i hiku një një krah dhe dyta, a kene edhe gosht, se këtu anë rrugë tash duhet pa tjetër, rrugë në rronë makinët me prit njëna tjetërën. Por në atë kokura ban, po nejse kjo ka shku gjatë, me thënë drejtën, pa u rrugullu, por tash u bëjnë gjë mirë se jenë të rrugullu. Problema kene, të ngohën, e një kërë dhe kërë ajatë i djaliri, për e dreti, ku dhe radeku një të mena, të akën rëzikë mu rëzikua këllemit e shkollës. I kanë kalu me fugurën e shtë të qëtë shkolla. Që asë gjenaf, mas me i qitë diçka me kalu njës. I duhet më zil, i avë rrugë me shku të shpia. Investimi në urën e fushkuqes ka vlerë në 4.920.000 lekve dhe ndërhyrja është planifikuar të përfundojnë në harkun kohor të 60 ditve.